Jam bërë 9 ditë që nga vrasja e trefisht në Glogjan të Deçanit. E deri më tani nuk ka asnjë person të arrestuar për këtë rast. Andaj zbardhja e tij vazhdon të mbetet në duart e institucioneve të sigurisë. Megjithatë, dukuria vrasjeve në Kosovë është mjaft shqetësuese. Bazuar në të dhënat e policisë së Kosovës që nga fillimi i vitit 2021 e deri në gosht janë regjistruar 7 vrasje dhe 12 të tjera të cilat janë cilësuar si vrasje të rënda. Antari Komisioni për Drejtësi dhe një herë është edhe deputeti nga radhët e PDK-s, Rashid Çalaj, numrin e vrasjeve gjatë kësaj periudhe e ka konsideruar të lartë. Kanë qenë kryesisht rreth problemeve të pronës, rreth motiveve të ulta, pastaj disa mosmarrveshje të qastit e kështu me radhë. Është shumë keq për shkak se tregon se ku e kemi gjendjen e shoqërisë kosovare. Ai tutje ka dhënë disa rekomandime për policinë e Kosovës. Dhe ne si institucione duhet bëjmë shumë, qoftë me kampanja të ndryshme, qoftë me angazhim të policisë së Kosovës, të cilës si Komision për Siguri sigurisht do të rekomandojmë që të rritë patrullimet, sidomos në vendet rurale, në mënyrë që të kemi sa më pak rastet e vrasjeve në Kosovë. Në anën tjetër, sociologu Halim Emerllahu tregon problemet më të shpeshta të cilat shpihen deri tek përfundimi fatal. Njerëzit kanë probleme të mëdha ekonomike, sociale, sidomos në vendet e tranzicionit apo në ato shoqëri që ende nuk kanë nuk janë ballafaqur me të mirat materiale dhe sociale për ballë kohës që e kalojnë ata. Ai tutje ka treguar se çfarë duhet të bëhet në mënyrë që numri vrasjeve të jetë më i ulët. Në ka shiktu në politika sociale me përcjell me qenë sociale në teren në shoqërive, me i pa problemet e tëre të moshave të ndryshme, që për me shmon këtë fenomen, këtë dukuri që tashmë këtë shoqëri kosovare e ka kaplu një farë mënyre shumë mjerë zakonisht dukuri negative, edhe kjo vjen një farë një prej faktore që është papunësia. Gjatë vitit 2020 janë regjistruar 27 vrasje, 15 prej të cilave janë cilësuar si vrasje të rënda.